Tromboza që njihet ndryshe si mpiksja e gjakut, ndodh në pjesë dhe organe të ndryshme të trupit. Por cilat janë shkaqet që çojnë drejt trombozës? Sot në shtëpinë tonë kemi pyetur 3 mjek specialistë të ndryshëm. Silvana Sadria, pneumologe, flet për trombozën që shkaktohet në mushkëri dhe cilat janë shenjat e para. Entela Basha, neurologe, na shpjegon arsyet se pse shfaqet tromboza, si ndahet ajo, cilat janë personat që janë më tepër të rrezikuar për tromboz dhe kur duhet i drejtohemi mjekut. Të njëjtat pyetje i drejtohen dhe gastroepatologes Valdete Malaj. Pneumologja thot se tromboza apo tromboembolia pulmonare, si quhet në gjuhën mjekësore, është një obturim ose ngushtim në gjuhën e popullit i plotë ose i pjesëshëm i arterisë pulmonare. 80% e rasteve janë pa shenja. 2/3 e rasteve zakonisht pësojmë vdekje në 2 orët e para. Në 90% të rasteve ajo vjen kryesisht nga lëvizja apo bllokimi mekanik i venave të thellave të gjymtyrëve të poshtme. Në 15% të tyre ne nuk arrim të gjejmë as shkakun. Pra, them këto përqindjet për të kuptuar që tromboza është një gjë serioze që duhet vlerësuar që në momentin e parë, qoftë nga mjeku, po edhe nga vetë pacienti, do themi ca shenja ku pacientët mund të kenë kujdes në tilla raste. Si mekanizëm i thjesht është një mbyllje mekanike e një trombi, pra një venë të ngushtë lumenit të venës nga një tromb që mund të jetë një trupi huaj, mund të jetë një fibrin, ku është trombocit, eritrocit, leukocit, këto faktorët e gjakut, mund të jetë një lëng, gaz, qeliza vjamore. Pra, gjithë këto, gjatë qarkullimit të tyre, aty ku lumeni është më i vogël, blokojnë dhe japin simptomatikën e më poshme, që të jo themi. Faktor për dispozus kryesor është staza e gjakut. Në këtë hynë diabeti, përdorimi kontraceptive, pacientët që vuajnë nga insuficiencë kardiake kongestive. Faktor tjetër për dispozus janë anomalitë e mureve të vazave të gjakut. Një tjetër është dëmtimi i proceseve ndryshe nga kirurgjitë madhore. Pra, nëse je një obez, nëse ke qëndrim të gjatë në këmbë, nëse ke kryer një operacion të ndryshëm kirurgjikal, çfarë do lloji qoftë ai, mbi 30 minuta. Nëse përdor kontraceptiv, nëse vua nga zëmra, nëse ke keqësinë të përnjëhershëm për pacientëve që vuaj nga mushkëria, duhet të jeni të kujdesshëm sepse mund të jeni të predispozuar nga tromboembolia pulmonare. Shenjat kryesore klinike janë triada i themi ne bazë, që është dhimbje gjoksi, dispne dhe hemoptizi. Thënë ndryshe, dhimbje gjoksi, vështirësim primarje dhe sput me rrema gjaku. Këto të treja, direkt mjekun e bëjnë të dyshoj për një tromboemboli, gjithmonë duke e shoqëruar me këto faktor predispozues që thamë më lartë. Është urgjencë mjekësore, hospitalizimi, do thonë mjekimi e gjitha janë në spital, nuk mund të arrinë të bësh gjë vetë. Ju thash në njëherë, 2/3 e vdekje mund të ndodhin 2 orët e para pas atakit të trombozës. Pra, edhe tek neve kur vjen, në momentin që ne e dyshojmë, trajtohet si urgjencë. Sepse, ju thash ka shumë herë raste që 80% kalon edhe pa vëmendje, se njëherë fillon me një dhimbje, me njëherë fillon me një kështu, njerëzit nuk janë shumë të ndërgjegjshëm. Kështu që në njëherë dhe shenjat nuk janë shumë specifike, 15% e tyre ne nuk ja gjenim fare shkakun, se kush ishte. Kështu që në momentin që dyshohet është urgjencë. Ka një sër ekzaminimesh, analizash, kryesisht ne domethënë përdorim një përveç gjakut, analizat komplet që janë, është D-dimeri, një lloj analize që është përjashtuese, pra në rastet kur ai është i lartë, është inteligjent kryesor, dyshimi plot për të vazhduar me ekzaminimet e tjera, ku pastaj vendoset me shintigrafi, me skaner, me kontrast, dhe shikohet aty ku trombi ka zënë vend dhe merret direkt, është thash urgjencë, merret ndërhyrja.